për të argumentuar mbi çështjen e ringjalljes, mbi fuqinë e Zotit, mbi diturinë e Zotit, mbi urtësinë e Allahut, sjell shenjat e qarta, të cilat i kapin të gjithë njerëzit. Të marrim si shembull ajetet e surës Nazi'at. A krijimi juaj është më i ndërlikuar apo krijimi i qiejve, të cilët Allahu ka ngritur si ndërtesë e lartë? Kupolën e tyre ka ngritur lartë dhe i ka përsosur. Me përëndimin e diellit ka bërë që se arsohet qielli. Me lindjen e tij ka bërë që të dalë dita. Tokën e ka bërë të përshtatshme për të jetuar në të. Pas krijimit të qiellit e bëri tokën të përshtatshme për të jetuar në të. Nxori burimet ujore nga toka. Dhe barishtet e kullotën. Malet i ngulin në tokë për stabilizimin e saj. Si furnizim për ju, si shfrytëzim për ju, dhe për kafshët tuaja të cilat ju i shfrytëzoni dhe i përdorni. Këto janë shenjat që i përmend Kurani, dhe këto i kap çdo njeri. Metoda e saktë për të rrëzuar ateistët, për të rrëzuar kafirat, pretendimet e tyre, për të rrëzuar pretendimet e tyre është të sjellim shenjat e kapshme, të dukshme, të cilat i kupton çdo njeri. Dielli, hëna, dita dhe nata që vinë me rregull, është një ligjësi që ka vënë Allahu dhe që nuk ndryshon. Që para se Allahu të krijonte njerëzimin, atyre që dyshojnë mbi ringjalljen, që nuk pranojnë fuqinë e Zotit, më u thanë, kush e krijoi diellin? Kush e nxori natën dhe ditën? Kush bën këmbimin e tyre? Kush e ka vënë këtë ligjësi? Këtë lloj argumenti e kupton gjithë njerëzit. Nuk është e sakt ideja që qarkullon mes shumë muslimanve se për të rrëzuar ateizmin, materializmin, duhet pa tjetër me një holësire të shkencëtarve. Kjo nuk është e vërtetë. Sepse njerëzit kanë pas shenja për ekzistencën e Allahut, fuqinë e tij dhe ringjalljen, edhe para se të dalin holësire të shkencës. Kanë qenë këto shenja. Do të thonë njëri ka krijuar bindjen, e ka pas bindjen e plot e para 10 shekujsh, për shembull, kur nuk i njihnin këto hollësira të shkencës. Shikon të ditën, natën, diellin, hënën, këto ligjësi të dukshme. A thoshte këto i ka vënë krijuesi i gjithësisë Allahu dhe për ulej para Zotit e adhuronte Zotin. Këto shenja ekzistojnë edhe sot. Nuk duhet krijoj muslimoni varësi ndaj shkencës dhe shkencëtarëve, sepse një pjesë e fjalëve të tyre janë sakta, por shumica e pohimeve të tyre janë gënjeshtra, sajese. Dhe kur krijohet përshtypje mes muslimanëve që shkencëtari është i madh dhe shkencëtari do zbulon që ka Zot, ku diun do ekziston shpirti, ekziston dita e gjykimit, krijohet varësia edhe pastaj njerëzit mund të pranojnë të gjitha sajesat, shpifjet dhe gënjeshtrat e shkencëtarëve. Së dhaj që tha që njeriu e ka shpërjarë nga majmuni shkencëtar që, dhe folin në emër të shkencës, dhe përdori gjoja, shenja se ka dhe muslimon që thonë shkencëtari nuk gënjen. Shkencëtari vetëm zbulon flet në fakte konkrete. Po kjo nuk është saktë, kjo është gënjeshtër. Sepse edhe ai që tha se prejardhjen njeriu e ka nga majmuni, që shkencëtar, dhe folin në emër të shkencës, dhe abuzoj me disa të dhëna shkencore,
Ka dyshim kjo çështje. Përderisa njëri e bëri këtë punë, në një çështje madhore. Origjina e qenieve gjalla. Sa mund të thosh mëse për tjerët? Madje kjo është baza e gjithë librave shkencës sot, gjithë librave të teksteve muslimore. Ku do në botë me pak përjashtime. Ende nuk e kanë heqë me fjallë. Pse? Se kjo është boshti tyre. Kështu që ne, elhamdulillah, për na mjafton kjo. Dikush mund thotë, po, ka njërës që nuk mjafton kaq, duhet pa tjetë, më përmend hëndësirat e shkencës. Aja është problemi atyre. Ata kanë kokëfërci. Nuk i mjafton djeli me zidë si shenjë, do të holësira, do më thonë, sa janë përmasët e djelit, sa lakësi e djelit nga toka, sa holësira që duhet me jathonë vetëm shkenca. Me jathonë, djeli shenjë mes ditës. Kush e bëri djelin? Kush i solë rrezët e djelit për ne? Kush e bëri ditën? Kush e nxori bimësin? Kush e nxori burimet ujore? Ja të jo shenja. Për çdo njëri që do me pranu të vërtetën. A që do me pranu të vërtetën, vetëm Allahu ja hap zemrën atij. Në këtë mënyrë ne ndjehemi dhe më krenar. Dhe nuk krijojmë varësinë ndaj shkencës dhe shkencëtarëve. Dhe kjo është metoda e saktë, metoda e Kur'anit. Elusë Allahu subhanahu wa ta'ala që Kur'anin ta bëjë dritë për zemra tona. Orientim për ne në rrugën tonë. Elhamdulillahi Rabbil Alamin.